Shëndetje, Fieri u zgjua sërish nën kërcënimin e ajrit kancerogjen të lumit Gjanica. Ndotësit janë po të njëjtët, ose fabrikat e vajt, ose kontraktorët e bankersit, apo të Alpetrolit. Po pse ndodh kjo, do të pyesni ju. Dhe përgjigja është fare e thjeshtë, sepse kanë marrë miratimin e të zgjedhurve të rilindjes. A e keni dëgjuar të flasin për këtë ndotje Cenon, Antonetën apo Mane Bimbashin? Absolutisht jo. Fieri, që sot i ka dëbuar të rinjt, ka një park qendror të populluar më së shumti nga qendrat e rrugës. Ka një lum, Gjanicën, që ka shndërruar qytetin në kryeqytetin e kancerit. Ka gjithashtu një shatërvan banal me drita dhe me muzikë. Dhe kjo për zullumqaret e rilindjes quhet rilindje urbane. Qytetet nuk shpëtohen me fjalë, por me guxim dhe vizion. Dhe Fieri do të ndryshojë vetëm kur njerëzit të vrasin frikën dhe të mos përkulen më. Dhe këtë mundësi e kanë çdo 2 vite kur zhvillohen zgjedhjet. Për tani kaq. Të fala mbesës së Beqirit. Shihemi në punë.